Të gjitha akset nacionale të qarkut të Korçës janë të kalueshme pa probleme, pavarësisht ngricave të shkaktuara nga temperaturat tepër të ulta të një nate më parë. Burime zyrtare nga autoriteti rrugor shqiptar sektori Korç bëjnë të ditur se një gjë e tillë është arritur fal një pune intensive të kryer nga firmat e kontraktuara për mirëmbajtjen ndimrore, të cilat gjatë gjithë natës dhe mëngjesit të sotëm kanë kryer zgjerimin e akseve nacionale malore, si dhe kriposjen e tyre kryesisht në kthesa dhe vende me hije, për të siguruar qarkullimin normal të mjeteve. Përgjithsi Olti Zhamo bën me dije se edhe në rrugën e Dardhës është siguruar qarkullimi normal I mjeteve, ndërsa probleme gjatë orëve të para të mëngjesit ka pasur edhe në qafën e qarit, ku I është kushtuar më tepër vëmendje për kriposje dhe zgjerim të aksit. Në një gjendje mjaft të mirë paraqitet aksi nga kapshtica në qafthan, ku është bërë mundur jo vetëm pastrimi I borës, por aktualisht asfalti është I zi dhe nuk paraqet asnjë problem për drejtuesit e mjeteve.